Tek Vllaznia gjërat nuk janë as pak mirë në prag të rifillimit të kampionatit pas ndërprerjes 2 mujore si pasojë e pandemisë COVID-19. Djemt kuqe blu kanë bojkotuar seancën stërvitore të Interne pas drekës e parashikuar të zhvillojnë nën urdhrat e teknikut Mirsad Yunus në fushën e golemit. Shkak janë bërë pagat e pamarra prej 4 muajsh nga lojtarët ku këta të fundit nuk i shmangën debatet me administratorin Lici, ndërsa deklaruan se kjo gjendje do të vijojë till deri në zgjidhjen e problemit. Po është një vendim që e kena marrë gjithë sunat bashkë, duke pa situatën shumë fështirë që jene të kalu. Besej se e keni marrë vesh edhe në përmjet medjave, që ekipi po thuj se janë bëha 4 muaj pa pagu. Lytarë dja banë gji, ja kanë hek ushimin edhe nuk janë të ushy, pa është një situatë që nuk është shumë kritike edhe është e pa mujtën mu folë për futbol në këta kushte. Muaj fundit që është pagu ekipi është pagu në muaj një janar. Pra ekipi kërkon të shit paguhet për 4 muaj, ekipi kërkon të marrim muajin shkurt, muajin mars, prill dhe maj. Kurse pjesën tjetër të sezonit ne mund pranojmë edhe me një pagë shumë minimale si ta vendosë klubi pa problem. Gjithsesi kërkojmë edhe të zgjidhë sa më shpejt puna e lojtarëve Jabanxhi, puna e ushqimit tyre, edhe muaj shtesë, domethënë që mund të jetë muaj qershor edhe korrekt që ne mund pranojmë një pagë shumë minimale, sigurisht që pagesa e shtëpive të lojtarëve Jabanxhi duhet të vazhdojnë edhe sigurisht edhe pagesa e ushqimit. Ne mendojmë që duhet me zgjidh, ta na thonë që problemi ne ka këshilli bashkiak, por çfarë problemi ka, ta mund të kenë një luftë politike ndërmjet njëri tjetrit, por çfarë problemi ka ekipi edhe lojtarët, ta që çfarë fojt kanë ta të rrinë pa hangër se kuptoj, apo mos të rritin një. U bë të shto kohë që kërkojmë një takim edhe për me gjetë një zgjidhje dhe nuk pa marrë një tillë. Kjo gjë do vazhdohet derisa të na japin një zgjidhje. Administratori Lici premton zgjidhjen ndërsa ka folur edhe për kontratat me lojtarët pasi një pjesë e tyre përfundoi në fund të majit. Kërkoshin për pagesën e muajit shkurt, mars-prill, doshin informacion. Natyrisht kjo nuk është gjë problematike e re. Problematiken e dinë edhe sportistat pasi ne jemi detyruar të zbatojmë ligjet e shtetit shqiptar, pasi nuk janë miratuar bilancet e vitit 2018, kështu që kemi buxhetin. Pamërsisht se kemi të miratum e kemi të blokum. Gjendja pandemisë ka bat veten, ne nuk mund paguim një pun të pabame, kështu që do të respektojmë ligjet e shtetit shqiptar. I thash që do të bëjmë një shtesë kontratet për muajin qershor dhe korrik, dhe në bas shtesë kontratës, lojtarë do të paguen 100% në bas punës që do bëjnë. Nëse skuadra nuk do paraqitet, natyrisht do shikojmë anën ligjore dhe e fundit krejt do luajmë me 19, nuk është në gjë e re. Lici ka edhe një kërkesë ndaj Këshillit Bashkiak që përbën edhe asamblen e klubit të futbollit Vllaznia. Shpresoj që gjejmë një zgjidhje dhe ta mirëkuptojnë situatën, qoftë të pandemisë, qoftë edhe familjarë që kanë të njerëz. Këto situata nuk i shërbejnë punës, por unë nuk jam tip që dorëzohem dhe nëse ne do i ktheme normalitetit, besoj që do marrim më të mirë nga skuadra. Me 3 qershor pritet të rinisë kampionati dhe me kohën e pakët të mbetur në dispozicion, por edhe problematikën e rrogave, Vllaznia rrezikon seriozisht ta nisë me këmbë të mbar aty ku e la përpara pandemisë.